Cilin ti e ke ndje edhe ke bo me shumë dashni, për sigurisht, qka je duke punu aktualisht saj për këtë muzikës? Po, fillimisht e kom saj lansova këtë projekt, tash do të shoh, me sigurisht do t'a bëj edhe një këngë tjetër, po mendoj tjetë një remake, po ma mirë të flasë kur ta kry projektën edhe ta lansoj, mos flasë për akue. Por, sigurisht tash edhe festat e vitit ri, pa, ke para parë ndo një projekt diçka konkrete, që do t'kemi edhe ty prezent në kuadër të festave? Po, me siguri, këtë vetë po, bështoj që edhe në gjirimet e vitit ri, programeve do t'jemi. Publikove këngë vetë me rastin e vllajit, është me ndunë dhe është familjarisht me nasil një projekt, sepse ju shohim të trijave veç e veç, po bashkë nuk kemi pas rastin ende me ju po, a ko ndo një befasi për në i vësoj për këtë treshës fantastike? Po, pse ju, për mu është një, pëse kësarë për shkoj normal ma bëjnë këtë pytje, se kështë qërë në dërisi edhe projekt shumë i mirë në dështa, për mu kishën dëshirë shumë e madhe me u realizu, me bo një bashkëpune me mamin, me qenë se me gresënve që kam. Êshtë pak problem gërshetimi i stileve, zhondrave, normal që unë do të me anu ma shumë ka mami, edhe nëse vendosim e bo një projekt... Du bo se mami zërme e këty në stilin të. Nëse e bojmë një projekt, atër kësha pas që me qenë diçka shumë e veçantë, me shumë përkushtim me bo. Po, e ndjenë të pak të na, është momente aktualisht për të bërë diçka të tilë? Po, se jo. Se jo ndështë adhe për vitin e ri, nuk i dhjetë heqa? Ndështë, ndështë ama dhe edhe një ide. Nuk i dhjetë heqë, t'ju shojmë edhe trijave bashkë për vitin e ri. Unë do dojatë këtheshim edhe njëherë tek organizimi familjarë të cilin juve që patët, edhe cilin sigurisht e keni shiju shumë si që tha, por sa emocionu se ishte për babin edhe për mamin. Krejt kjo...